E tenisti serb Novak Djokovic ka dhënë sërish një mesazh kundër Kosovës pas duelit në Grand Slamin e French Open. Ai ka shkruar në kamer pas ndeshjes, Kosova është zemra e Serbisë, stop dhunës. E kundër këtij veprimi ka reaguar Federata e Tenisit të Kosovës dhe Komiteti Olimpik i Kosovës, të cilët kanë dërguar ankesë në Federatën Ndërkombëtare të Tenisit dhe në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar. E për të diskutuar për këtë temë tani në lidhje të drejtë për drejtë kemi kryetarin e Federatës së Tenisit të Kosovës, zotrin Jeton Hadërgjonaj. Përshëndetje zoti Hadërgjonaj, mirë se erdhët në direkt. Përshëndetje për ju dhe për shikuesit tuaj. Atëherë, zoti Hadërgjonaj, pas triumfit në ndeshjen e French Open, tenisti serb Novak Djokovic shkroi një mesazh politik në kamerë. Pra, ishte Kosova është zemra e Serbisë, stop dhunës. Me këtë rast, cili ishte reagimi i Federatës së Tenisit të Kosovës sa i përket këtij mesazhi nacionalist? Natyrisht se ne si Federatë e Tenisit jemi shumë të shqetësuar me komentet e bëra nga tenisti Novak Djokovic në fund të ndeshjes së tij të fitores në Roland Garros, pra në gjirën e parë. Po ashtu edhe jemi të shqetësuar në gjatë deklaratave të tij për shtyp që i bëri në konferencën për shtypse dhe postimet e tij në rrjetet sociale, të cilat përfaqësojnë një seri të thellë ngjarjesh që janë për të ardhur keq. Pavarësisht se mesazhi në fund ishte stop dhunës, ai me deklaratën Kosova është zemra e Serbisë dhe me deklaratat e tij e bëri një rast që të vazhdushëm dhe provokimet e tij janë të vazhdushme ndaj shtetit të Kosovës. Një personazh i tillë publik në këto ngjarje të mëdha të sportit botror nuk duhet që të bëjë kësi mesazhe, pasi që i keq përdor këto ngjarje për të bërë mesazhe politike, ndërsa në këtë situatë mjaft të rënd këto komentet e tij dhe këto deklaratat e tij vetëm se qojnë në ngritjen e tensionit në mes të dy shteteve. E qartë, ju keni, është e vërtet pra që ju keni dërguar ankesë pra në Federatën Ndërkombëtare të Tenisit? Na tregoni më shumë rreth kësaj ankese pra. Ne si Federatë kemi reaguar më njëherë dhe në koordinim me Ministrinë e Kulturës, Rinis dhe Sportit dhe së bashku me Komitetin Olimpik të Kosovës jemi në koordinim dhe së bashku do të bëjmë një ankesë në Federatën Botërore të Tenisit, në Asociacionin e Tenis Professional, pra në ATP dhe në French Tennis Federation, që është organizatore Roland Garros, dhe do të kërkojmë që tenisti Novak Djokovic pra të dënohet. Se çfarë do të dënimi, do të shlojmë dhe ato të dënojnë ata, por ne do të bëjmë punën tonë dhe do të kërkojmë që ai të dënohet. E qartë, zoti Hadërgjonaj, pra tha që presni të shihni dënimin. Me këtë rast, a ka një rregullore në Federatën Ndërkombëtare të Tenisit që i ndalon mesazhet e tilla? Natyrisht se tenisi, si sport olimpik, si paskartës olimpike, organizata sportive në kuadrë televizijës olimpike, duhet të zbatojnë neutralitetin politik. Dhe duke pasur parasysh këtë, pra mesazhet politike, posaçërisht në garat individuale, janë të ndaluara. E qartë, po ju, a jeni optimist se mund të pritet ndonjë dënim kundër ti, pra Djokovic, duke pasur parasysh që është edhe një lojtar i mirë, apo mendoni që mund të tekalojë edhe pa ndonjë shkelje, sepse e dim që ishte dënuar edhe 2 vite më parë në Australi për shkak të sjelljes së tij. Tani a mendoni që do të dënohet përsëri edhe në Francë? Po ne do të kemi ankesën tonë. Duhet ditur se kjo sjellje Djokovic ndaj Kosovës është një sjellje vazhdueshme që nga viti 2008 në atë mitingin pas pavarësisë së Kosovës, në mitingin që u zhvon në Beograd me lidhje direkte, Djokovic kanë nxitur pra thirrje racistike kundër shtetit të Kosovës, ndërsa gjatë këtyre viteve ka vazhduar me gjeste dhe me provokime ndaj nesh. Pra muajin e kaluar në një ndeshje basketbolli kur tërë salla në Beograd ishte duke bërtit për Kosovën, Serbinë, ky ju bashkangjit këtyre thirrjeve dhe në një ndeshje të Euroligës në basketbol, ndërsa tani duket se tregoi gjithë fytyrën e tij, pra pse është një sportist ndoshta më i uryer në botë, sepse nuk ka shumë simpati ndaj publikut, edhe pse është një sportist i madh, pra fitore ka shumë dhe këto Grand Slam-e shumë, por nuk ka arritur kur pra të jetë
si Federer dhe Nadal, dhe kjo e brejnë atë, pse unë nuk jam si ata, pse mua nuk më dojnë ata, por me sjellit e tia që pi bënd, pra jo vetëm me rasin e Kosovës, por edhe me sjellit dhe publiku dhe dhe stafet e ti dhe trenerve, e tregon se ka munges pra të karakterit e ti dhe munges të personalitetit e ti që e bënd që mund të jeti adhuruar ndër të tjere. Ndërsa ne, si federat, në rrërë se qdo e dhe të mundohemi që jo vetëm ne, por edhe sportistët tanë të cilën në mënyrë sportive duke i respektuar të tjerët, pa marë parasysh etnin e tyre apo rasën e tyre. Thënë kësë do t'ja të gjonaj pra për fundë dhe shkurtimisht, cili është statusi i Federatës së Tenisit Kosovës në Federatën Ndërkombëtare të Tenisit, pra trajtohet e barabart me federata tjera? Pa tjetër që nga vitin 2015, pra, Federata e Tenisit e Kosovës është me drejta të barabarta në Federatën Ndërkombëtare të Tenisit dhe në Federatën Evropiane të Tenisit dhe nuk ka asnjë dallim në mes federatave tjera. Natyrisht, për këtë edhe kemi të drejta ankohemi në të gjitha instancat ndërkombëtare. E qartë, atëherë zotja Dëzhona, ju falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për të na informuar edhe më shumë rreth reagimit të Federatës së Tenisit Kosovës sa i përket kësaj çështje. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe ju. E shikues të nderuar, ne do të shkoputemi për